Thank you very much. Faleminderit shumë. It goes without saying that I'm pleased to be here. Është padyshim kënaqësi për mua që gjendem këtu. Pasi diskutuam tashmë me ambasadorin ose OBS pak kohë më parë. Strengthen our cooperation. Se si të forcojmë bashkëpunimin ton. Put our efforts together. E se si të bashkojmë përpjekjet për të krijuar një mjedis më të mirë për lirinë e medias dhe për njerëzit e përfshirë. Nga ana tjetër, më duhet të pranoj se nuk jam saktësisht njeriu i duhur për të ftuar në këto lloj takimesh për shkak të opinioneve të mia që një farsoj ndryshojnë nga ato që janë politikisht korrekte. Kur bëhet fjalë jo për lirinë e medias, por kur bëhet fjalë për mënyrën se si në emër të kësaj lirie shumë gjëra që shkojnë kundër këti koncepti të lirisë ndodhin, po i referohem saktësisht për hapjes në internet të lajmeve të rreme, të sjelljeve që priren të jenë kundër lirisë së njerëzve të tjerë, e priren të jenë kundër të drejtave të njerëzve të tjerë, priren të jenë kundër logjikës. The real journalism, which is kur vjen fjala për gazetarin realiste që bazohet në të vërtetë, që bazohet në kontrollin e fakteve e që bazohet në burime të qarta e që sigurisht mbështetet në ndjenjën e misionit për të përfaqësuar një fuqi të katërt reale e për ti trajtuar kësisoj të në fuqit e tjera. Mendoj që ka një vi mjaft të holë e pa dyshim është për her e rrezikshme që të përpiqemi, t'i kombinojmë e t'i bëjmë të dyja bashkë t'i jetojnë në harmoni. Kur vjen fjala nga njëra anë për respektin e lirisë gazetarëve dhe nga ana tjetër lirinë për të respektuar lirinë e qytetarëve. Unë mendoj që kur vjen fjala për media në internet, liria e përhapjes e kësaj medie ka minuar një farsoj lirin e fjallës, dhe liria e përhapjes nuk mund të jetë njësoj me lirin e fjallës. Êshtë më e letë të thuë se sa të bëhet, kur vjen fjalla për gjetur mënyrën se si të regulohet kjo hapsirë kaotike, ku të vërtetat dhe gënjeshtrat janë bërë bashkë shoqëruese dhe të vërtetat e gënjeshtrat bashkë jetojnë duke bërë ndo njëherë shumë të vështirë dalimin me dystyre. Si do qoftë, nga ana tjetër nuk mendoj se mënyra më e mirë është që t'i largohesh sfidës e të mbash thjesht një qëndrim ku thua që në emër të liris në duhet thjesht të bëjmë durim me këtë sasi gënjeshtrash, akuzash, pifjesh, apo shantazhesh që ditët e sot me janë shëndruar në një problem shumë të madhë. Mendoj që na duhet të reflektojmë për këtë. Ndoshta e kemi mësuar në mënyrën më të vështirë se kjo nuk lidhet vetëm me qeverin apo me shumicën parlamentare, e aqë më pak ka të bëj kjo me vëndet e vogla. Pasi
face this challenge, kur bëhet fjalë për të përballur me këtë sfidë, duhet përballur një mori paragjykimesh e një mori reagimesh që vijnë nga bota e korrektes politikisht. Mendoj që kjo lidhet me përpjekjen e përbashkët të të gjitha shoqërive demokratike dhe vendeve demokratike dhe me shpres duke njësur prej atyre më të forta për të ngritur kunder lirisë për hapjes që barazohet me lirinë e fjalës, sepse nuk është kështu, është krejt e kundërta. When you just try to imagine, kur përpiqesh të parafytyrosh, për shembull, Nazi propaganda machine, se çfarë do të kishte bërë makineria propagandistike naziste, çfarë do të kishte bërë botës me këtë liri, është trënditse, apo edhe pa u përpjekur të imagjinoni fare, përpiquni të vlerësoni se çfarë dëmi po ndodh, po shkaktohet në jetën e përditshme nga burimet e së keqes në këtë botë, nga terrorizmi, të gjitha llojet e fundamentalizmeve, pedofilia and all this, deri tek pedofilia e të gjitha sëmundjet e shoqërisë moderne që përmes lirisë së përhapjes mund të përhapen dhe të prekin shumë qenie njerëzore dhe shumë grupe në nevojë. Very very weak dhe shumë pjesë, le të themi, të dobta të organizmit të shoqërive tona. Do të thoja që po, është vërtet shumë e rëndësishme që të mbrojmë sa më shumë të jetë mundur dhe që të lejojmë sa më shumë të jetë mundur lirinë e fjalës që të lulëzojë dhe të sigurohemi që gjithkush që ka diçka për të thënë të jetë në gjendje ta thotë. Por në të njëjtën kohë, kjo nuk mjafton. Na duhet po kështu të mbrojmë njerëzit dhe dua ta përmbyll me një përvojë personale nga disa kohë më parë, kur u ftova të shkruaja një artikull për The Guardian, ka qenë në filles të viteve 90 dhe ishte përvoja ime e parë me media ndërkombëtare. Aso kohë u trondita nga sa të sakt donin të ishin në botimin e artikullit tim të shkurtër. They didn't publish it it was supposed to be published because they wanted to check with me. E botuan, pra donin ta kontrollonin, donin të verifikonin me mua në qoftë se mund të ndryshonin titullin. Nuk kisha mundësi të përgjigjesha në të njëjtën ditë asaj kohe, sepse ka qenë një kohë ku nuk kishim as telefon celular, kështu që pritën që të merrnin përgjigje prej meje. Kjo përvojë më pas u ndoq nga një tjetër edhe më befasuese me The New Yorker. Jane Cramer erdhi për të bërë një portret timin. Ajo kaloi një javë, u takua me shumë njerëz dhe para se të largohej më thotë: më duhet të them se kam betur edhe një gjë tjetër. Duhet të përgatitesh që të kalosh një proces shumë neurotik të kontrollit të fakteve të betë artikullit tim. Në fillim nuk e kuptova për çfarë po fliste, por më pas
kuptova që ata për çdo njeri që përmendej në artikull, edhe për gjëra shumë të vogla, donin që çdo person i përmendur në artikull të binte dakord me çdo fjalë të shkruar në artikull që i citonte. And when I told her that this is kur i thash që kjo është e tepërt, ndoshta ajo më tha, do kjo është arsyeja pse ne nuk kemi humbur kurrë asnjë çështje në gjykatë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tani nëse krahasoni këtë me atë çka po ndodh ditë pas dite, në këtë fluks të pandalshëm informacioni përmes medias në internet, dhe me sa herë ju duhet të shihni që jeni keq cituar, ndonjëherë edhe jo thjesht keq cituar, por ekspozuar duke thënë gjëra që as të kanë shkuar në përmendje, jo më t'i thuash, kjo është diçka. Përtej asaj, apo këtij kërkimi për të mos përdorur fjalë të tjera për audiencë, për hapje. Pra çfarë kjo po u bën atyre që janë në detyrë, dhe po të shkojmë për te këtyre njerëzve që mbajnë detyra, dhe po të shkojmë tek njerëzit normal, të cilët janë qytetarë të thjeshtë. Çfarë dëmi u shkakton atyre? Është e pa përballueshme, është absolutisht kriminale, sepse në fund, të fundit, kur je politikan, kur je zyrtar i zgjedhur, kur mban një detyrë, mund ta stërvitësh veten, ti mbijetosh, e ti thuash vetes që ja që kështu janë gjërat, siç thot legjendari Donald Trump. Kështu që më duhet të bashkëjetoj me këtë, kaq. Sepse të gjitha mënyrat për të kundër sulmuar janë mënyra potencialisht të rrezikshme për veten. Sepse në një herë etiketohesh si një person që je kundër lirisë, e të tjerë, e të tjerë. Por, kur shef fëmijët e tu, familjen tënde, kur shef familje e fëmijë të të tjerëve, që ngacmohen publikisht, me gënjeshtra, me shpifje, me akuza që janë tërësisht të pabaza, çfarë bën? Çfarë bën? Shkon në gjykatë? Po pastaj? For a court case to deal with that, years are needed. Duhen vite që gjykata ta përfundoj çështjen, por ndërkohë dëmi është bërë. When you think also that ndaj kur mendon po kështu që to be kapaciteti and to be heard is much higher than the capacity of truth. To gënjeshtra që të lexohen e të dëgjohen është shumë herë më i madh se sa kapaciteti read or heard. I së vërtetës për t'u lexuar e për t'u dëgjuar, kjo shndrohet në një mak të mirëfillt, për të qenë i sinqertë. Jam i sigurt që njerëzit këtu e njohin këtë vlerësim që i është bërë për hapjes informacionit përmes Twitterit, ku në pikpamjen faktike, postimet e pasakte, e të pasakte pa vërteta në Twitter, kishin një përhapje shumë të lartë se sa postimet e sakta e të vërteta. Kjo është thjesht për të përmendur një prej shumë shembujve. Unë mendoj se shoqëritë tona dhe bota jonë është përballë sfidave të mëdha, por është ajo lloj sfide që duhet trajtuar në mënyra krijuese, duhet trajtuar pa harruar sa e rëndësishme është
për të mos kufizuar lirin e fjales, ndërkohë që përpiqemi të regulojmë lirin e përhapjes. Me gjitha të, mendoj se të lësh të patrajtuar e thjesht të predikosh për lirin përball këtyre valve kaq shkatrimtare të gënjeshtrave dhe të pavërtetave nuk është përgjigja. Unë nuk e kam përgjigjen, sepse po ta kisha përgjigjen, ndoshta do të kisha fituar edhe unë një çmim Nobel, por nuk e kam. Kjo është arsyeja pse jam shumë e lumtur që gazetarët fituan çmimin Nobel dhe i respektoj shumë ata që kanë respekt për veten dhe për misionin e tyre dhe luftojnë për të vërtetën deri në fund, duke u përballur madje edhe me regjime brutale dhe të rrezikshme. Sinqerisht, sidoqoftë, nuk jam optimist duke parë atë që ka ndodhur dhe nuk e kuptoj vërtet sepse televizionet apo gazetat duhet të rregullohen dhe janë të rregulluara dhe media online të mos mund të regulohet. Naturisht, unë dëgjoj në mënyrë të qartë e të fortë, lidhur me të ashtu quajturin vetë regulim, por nuk jam i sigurt që vetë regulimi është përgjigja për kundrejt shpejtësis, sepse shpejtësia është përtej kufive të imaginatës së qenieve njerëzore, kur vjen fjala për vëllimin që duhet përpunuar për të para ndaluar pra këtë përhapje, apo edhe idejës për të klikuar, edhe për të thënë njerëzve çka, kjo nuk ka, domethënë nuk është për një afat një ditor, bëhet për një sekondë, është një nevojë, ka një nevojë katastrofike të jashtëzakonshme për integritetin e së vërtetës dhe për integritetin e vetë medias. Megjithatë, pa pasur përgjigjen, do të ndalem këtu sepse mendoj që kam thënë mjaftueshëm për të sulmuar sërish, kështu që nuk më duhet të them më shumë se kaq. Faleminderit, kryeministër. Aktualisht ajo është